I gjithë stadiumi është në heshtje miq, jemi në minutat e fundit, afrohet numri 7 për goditjen dhe shënon një gol fantastik në minutën e fundit. Shëno me Top Shop me ulje deri në 70% miq të dashur. Na ndiqni dhe zbuloni ofertat. Ndihmësi më i mirë në kuzhinë. Në ditë të ngarkuara, ku shpesh nuk kam kohë as të gatuaj, çdo gjë ka qenë më e thjeshtë. Vendos përbërësit, butonin dhe dreka është gati. Dhe pikërisht pse për ty është ndihmësi ideal i kuzhinës që e do kaq shumë, kam këtë tjetrin që do e duash akoma dhe më shumë. Është më e madhe, më e fuqishme me 19 programe gatimi dhe sigurie në një pajisje të vetme. Kjo është tenxherja e re Multi Cooker Pro, më e madhe, më e përmirësuar. Gjithçka në një pajisje të vetme. Kurseni kohë dhe energji çdo herë që gatuani. Nxitoni. Unë e përdor multicookerin prej vitesh dhe nuk e konceptoj dot kuzhinën time pa atë. Po të lutem mos më thuaj që duhet të mësoj çdo gjë nga e para me këtë pajisjen e re. A, kjo është më e bukura, sepse nuk ka nevojë ta nisësh nga e para. Delimano ka menduar për ta bërë sa më të thjeshtë këtë punë. Falë ekranit të ri me prekje, ti mund të shikosh të gjitha programet që je duke gatuar dhe të zgjedhësh të duhurin për ty. Po kjo qenka ideale edhe për mamin tim, sepse gjithmonë më merr në telefon, ku ta bëj mishin, cili numër bën fasulet, tani ajo bëhet më eksperte se unë. Gatuani me presion ose thjesht si një tenxhere elektrike me vëllim më të madh, 6 litra. Tani me 19 programe gatimi dhe po ashtu edhe me sisteme të shumta sigurie. Valvul avulli të përmirësuar dhe ekran me prekje ku shihen qartë recetat dhe funksionet. Mos të harrojmë këtu edhe gatimin me kohë të programuar. Ajo që nuk ndryshon është cilësia dhe besueshmëria, të cilën në 15 vite Delimano e ka patur të palëkundur. Shënoni gol me ofertat më të mira për tenxheren e të gjithë kampionëve. Delimano Multi Cooker Pro, së fundmi në modelin e ri. Telefononi dhe merreni sot me 7500 lekë kursim. Çmimi më i mirë nga 19990 lekë vjen tek ju për vetëm 12490 lekë. Nxitoni. Gatuani me presion ose thjesht si një tenxhere elektrike me vëllim më të madh, 6 litra. Tani me 19 programe gatimi dhe po ashtu edhe me sisteme të shumta sigurie. Gatuani më shpejt, më thjesht dhe më shijshëm. Supë, pilaf, mish apo edhe ëmbëlsira. Gjithçka në një pajisje të vetme. Kurseni kohë dhe energji çdo herë që gatuani. Nxitoni. Eno, paske patur të drejtë. I ka qarë. Të thash që Multi Cooker Pro i duhet çdo shtëpie. Multifunksional. Multi i shpejt. Multi praktik. Multi dashuri.